Emri im është Angela, jam shqiptare dhe jetoj në Holland. Për mua është shumë e veçantë, sepse unë shkoj në kish në Holland, por nuk kisha patur eksperiencë në vendin tim, në Shqipëri, në gjuhën time, në gjuhën tënde, në vendin tënd të shijonoj në mënyrë tjetër. Dhe u habita. Jam shumë e lumtur që erdha dhe e pash me sytë e mi. Zoti do shumë. Ti ke zemër për Zotin. Po. Edhe kur ke zemër për Zotin, ai është gati të punojë me ty. Ai është gati të përdori ty për lavdinë e tij. Në momentin që mora fjalën, unë e dija që kjo ishte fjalë nga Zoti. Unë e ndjeja dhe e di që ka më shumë për të përjetuar dhe për të parë dhe gjëra që Zoti do të bëjë në jetën time. Kështu që ishte një konfirmim shumë i bukur. Amen. Po, e di që ke ngrënë zhgënjim. Ke ngrënë zhgënjim edhe ai zhgënjim ty të ka rrëzuar psikologjikisht, frymërisht, por Jezusi nuk të zhgënjen kurrë. Dhe në jetën time kjo ka qenë e vërtet. Është e lehtë që kur zhgënjehesh të lësh ato ëndrat dhe dëshirat që Zoti ka vënë në zemrën tënde. Kujtoj që Zoti na solli ne sot këtu dhe një nga arsyet ishte profecia që u foli në jetën time. Dhe gjërat që u thanë ishin të vërteta. Dhe mezi presto më thon të shikoj që të bëhet realitet.